është e papranueshme, sepse në një debat televiziv mund të ndodhi që dy njerëz dihen me njëri tjetrin. Por jo të shkoj deri në pikën që të përdoret grusht apo shpull, duke qenë se personi në fjalë, klienti, ka qenë i pambrojtur në atë moment, as nuk reagoi, mbajti qëndrimin e tij dhe u ndje i pambrojtur. Kjo ishte e vetmja gjë që mua më shqetësoi gjatë gjithë debatit dhe që më bën që unë realisht në këtë shtëpi të kem frikë, të kem siklet, të krijoj një debat me Kevinën. Sepse ka shprehur nervin e saj me dhunë edhe me